Mura acionin për t'i arrestuar, po nuk arriti t'i arrestaj për katë prezidentën që bënë të rëvër. Dhe gjatë asaj luftës ka pas të vrarët të agosën dhe ona policërësërve, por nuk jetë një takë dhe nuk mund të i vrarët të agosën ka shvita. Sulmi i dytë bëndë, disa vite më vonë, me 22 janar 1998, tani njësia speciale e policisë sërbe që ishin stacionu në fabrikën e municion zbashku me ushtrinë. Herët dhe me nxezë pas barë dita, një që në matë e për poletë dhe tojtë kullën dhe shkëpinë, dhe me agim të ndojnë që ingrana me dhunë. Po prapë nuk arrin që ingrana për shkatë prezitimit që e bërë familja në gushtë të komandantit. Pas Shabani me një për nga familjë nga kula nuk leje që nga unë e poshtë këtë vinë policia sërve. Mjashtu Hamzi Ashari me antarë tjetë familjës kryesisht gra dhe vajza, dhe gjatë asaj luftës t'ja gosën dy vajza. Vajza Erifatit Iliriona dhe vajza Hondës e Betja. Atë ditë komandantin nuk ishë në shtëpinë, po se në të qënë luftën në familje, dhe fjestarë tjërë të ushtrishim të Kosovës, fillojnë të uvinë ndihmë nga gjitha drejtimet. Mirë po ishte ende errësirë pas barë drita. Dhe nga frika se mos po hinë policia sërbe në familje po bojnë të një masakër. Pjestarë tonë duon në ndihmë të ushtime armë gjërë në ajkë. Të shtëna të armë një jetë ishin dhe si alarmë po ftesë për të tjere që nuk ishin të informuar se filloj të ujtë i përrujë e familjë të komandantit. Atëherë policia të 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 të